A keni dëgjuar ndonjëherë për piramidat ilire në Bosnjë? Sipas zbuluesit të tyre, Dr. Semir Osmanagis, ato janë të ndërtuara nga ilirët para 12 mijë vjetësh. Dhe gjithnjë sipas tij, civilizimi ilir ishte shumë më i avancuar atëherë se sa që mund ta imagjinojmë sot. Piramida e Diellit dhe e Hënës janë më vigoret në botë dhe janë të ndërtuara me përsosmëri shumë më të madhe krahasuar me piramida të tjera. Dhe a e dini se cila është habia më e madhe? Shteti Bosnjës e bllokon Dr. Osmanagisin për 5 vite në radhë, duke mos e lejuar të fillojë gërmimet derisa ky i fundit eviton lëndën e mbyllur. Është edhe dokumentari tjetër i profesorit Mikrasnicit, i cili edhe pse zgjodhet mbi 3 orë, është shikuar mbi 5000 herë në francisht dhe anglisht me titra shqip, i cili e jep teorinë më të saktë deri më tani se si janë ndërtuar piramidat e Egjiptit, e si rrëzon të gjitha teoritë e mëparshme të pranuara zyrtarisht në mësim. Shtrohet pyetja pse? Pse na ka mësuar historinë që nuk përputhet fare me realitetin? Kërkojeni të vërtetën vetë, shqiptarët e mi. Dyshoni për çdo gjë e lexoni vetë. Askush nuk mund ta gjejë atë më mirë se sa ti me duart e tua. Dhe po, kthehu tokës tënde me fokus tash.